Filip mirë shme ndoba se po fillon thot diçka mirë për mu. Saj e përmendi vajzën e vetë. Kështu që, jo, pak shako, me të vërtet është, sigurisht është ndjenjë e mi nëse kryeministri thot që se cili vjerë do të dënë të da kështë Albini, po, do të ishte krenar edhe sigurisht të gjithë jemi krenar. Po reagimin tim e keni po. Ja ta shojmë tani, ja ta shojmë edhe tani reagimin tim. Kemi një video. Do të kishte siç tha ministri, jam i sigurt që është dhëndri që çdo vjerr dhe çdo vjerr do donte të kishte për vajzën e vet. Nuk jam këtu kandidat për të bërë vjerri Albinit se një vajzë që kemi e kemi të zënë. Albini duke e qarë. Po jam i zënë, more jam i zënë. Por që më bërë të se... Ore, nuk kam medalin që të mbrojnë para gruas, të duhet të adish.